Tirana bëhet epiqendra e inovacionit. Më 16 dhe 17 tetor, plagëm të Tirana Expo sjell idetë më të guximshme të rajonit. Në 2 ditë do të shohim panele, demo live dhe network që nuk duhet humbur. Expo is actually the coordination of the program startup, so we will have 4 parallel running stages talking about different tech, talking about the local and global ecosystem, and we have speakers coming from over 10 different countries, CEOs, investors, ecosystem players, and I think it will be a huge party around with a lot of nice food and exchanges. Plagëm të Tirana Expo është finalizimi një serie bootcamp-esh gjatë të cilave startupet pjesëmarrëse zhvilluan aftësitë e tyre dhe u përgatitën për të rritur potencialin në tregjet ndërkombëtare. Në plagën e ne kemi marrë përveç njohurive dhe mentorshipit të jashtëzakonshëm, kemi punësuar talente dhe gjithashtu kemi përfunduar me një investim nga disa stakeholderë të ndryshëm. Ashtu si gjithë startupet e tjera dhe Synaps do ketë një platformë e cila mund të prezantojë dhe demonstrojë se si funksionon produkti jonë. Dhe këtë ja tregon botës dhe investorëve që do jenë sau. Rezervo datat 16 dhe 17 tetor dhe eja këtu tek Piramida të shohësh të ardhmen që po ndryshon sot.